Europa I shprehu një mesazh të ngrohtë Barak Obamës dhe shumica e evropianëve kanë lënë të kuptohet se ky do të jetë presidenti amerikan me të cilin ata dëshirojnë të kenë marrëdhënie të mira dhe që do të jetë më I gatshëm të dëgjojë mendimet dhe shqetësimet e tyre. Ta ndjekim. Ekonomia, lufta, mjedisi, këto janë tre çështjet kryesore që do të kërkojnë vëmendjen e menjëhershme të Barak Obamës pas ditës së inaugurimit. Politika që ai do të ndjek në këto aspekte do të vëzhgohet me shumë kujdes në anën tjetër të Atlantikut, në Europë. Në kushtet kur ekonomit kudo në botë po hynë në recesion, qeverit po përpijen të frenojnë rënjen me anë të paketave gjigande të shpëtimit financiar, me masa për të stimuluar rritjen dhe me plane për të krijuar vende të reja pune. Ekspertja Valtod Shekle e shkollës ekonomist në Londër thotë se zgjidhja e kësaj krize është një detyrë tepër e madhe për një njeri ose një vend të vetëm, por thotë ajo, Europa gjithsesi I mban syt nga Shtetet e Bashkuara. Europa në përgjithësi dhe ndoshta gjermanët në veçanti do të shpresonin që Shtetet e Bashkuara të vazhdojnë të shpenzojnë dhe të jenë tregu I madh për mallrat tona. Ndërkohë që ankohen se Amerikanët nuk kursejnë sa duhet. Pra, në një farë mënyrë këtu ka një kontradikt. Europa shpreson se do të ketë një përpjekje të koordinuar për të nxitur ekonominë botërore dhe për ta normalizuar atë, jo për të patur një rënje të lirë si kjo e tanishme. Ndonë se ekonomia është shqetësimi kryesor I të gjithëve, edhe çështjet e sigurisë, terrorizmi dhe lufta janë paqë të rëndësishme në marrëdhëniet amerikano-europiane. Në kushtet kur si Shtetet e Bashkuara edhe Europa kanë trupa në Afganistan, lufta në atë vend me siguri do të jetë një ndër përparësitë, thot eksperti britanik I mbrojtjes Francis Tusa. Nëse presidenti Obama nuk do të jetë në telefon me kancelaren Merkel apo me udhëheqës të tjerë europian më 20 janar, besoj se zilja e telefonit do të fillojë të bjerë më 21 janar. Besoj se gjëja e parë që ai do të kërkojë do të jetë heqja e kufizimeve për trupat e dislokuara në Afganistan, ndërsa atyre vendeve që nuk kanë trupa ai do të kërkojë që ata të dërgojnë forca luftarake sa më parë. Shumica e analistëve mendojnë se një pranim më e fuqishme me trupa duhet shoqërohet me bisedime me disa elementë të Talibanit për të patur një farë suksesi në Afganistan. Ata mendojnë gjithashtu se suksesi në Afganistan është një provë kyçe për të ardhmen e NATO-s. Ngroja globale është çështja tjetër ku europianët shpresojnë të shikojnë një ndryshim në presidencën e Barack Obamës. Gjatë 8 viteve të presidencës Bush, Europianët e kanë kritikuar Washingtonin për politikat lidhur me ndryshimin e klimës. Charlie Cronick, ekspert për klimën në organizatën Greenpeace, thotë se zoti Obama mund ta kombinojë stimulimin ekonomik me mbrojtjen e mjedisit. In spite of the constraints that are Megjithë kufizimet që I imponohen për shkak të ekonomisë, shanset në këtë aspekt janë reale. Së pari është mjaft e qartë, të investohet në kursimin e energjisë. Të përmirësohet konsumi I energjisë në Shtetet e Bashkuara. Kjo është një mënyrë e shkëlqyer për të krijuar vende pune dhe nga ana tjetër ka si objektiv pjesëtarët më të ekspozuar të shoqërisë, pra njerëzit të cilët do të vuajnë nga ajo që quhet varfëri energjetike, ata që nuk do të ngrohen dot shtëpitë në dimër, apo që nuk do të kenë ftoje për verën. Kjo është diçka e mirë për mjedisin, e mirë edhe për ekonominë. Detyra do të jetë e vështirë, por qoftë në çështjet ekonomike, të luftës, e të paqes, apo në aspektin e shpëtimit të mjedisit, bota do t'i drejtojë syt nga presidenti I ri amerikan për të punuar me të dhe për të parë se çfarë roli drejtues do të luajë ai.